Prokurori ka paraqit një kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit, e cila është masa më e rëndë e paraparë me dispozitat të ligjit. Ne të gjithë avokati kemi kundërshtuar këto. Prokurori nuk ka pas ndonjë fakt të mjaftueshëm as sa vërtetoj dyshimin e bazuar. Është shihet qarta që është një kallëzim penal i shkruar shumë shpejt e shpejt dhe besoj që nuk e ka bindas gjyqtarin e procedurës paraprake që të veproj ashtu. Dhe prokurori ka deklaruar se nën hetime kanë qenë edhe personat të tjerë, ndërsa ne të gjithë avokatët, por edhe klientët tonë, e kemi konsideruar këtë se është një luftë politike dhe posaçërisht ky rast është krijuar rasti për i madh prej ditës së djeshme, për shkak se nesër me një shtator do të mbahet në kuvendin e Kosovës debatin në parlamentin e Kosovës lidhur me demarkacionin. Të gjithë janë pjesëtar të lëvizjes vetëvendosje, të gjithë i kanë mohuar implikimin e tyre në këtë vepër penale dhe të gjithë janë deklaruar se ky rast mund të jetë i motivuar politikisht, është montim politik për shkak të luftës politike që është duke u bërë në mes të lëvizjes vetëvendosje dhe partive që janë në pushtet. Edhe pse ditën e djeshme ka qenë një konferencë në të cilën ka folur edhe vet prokurori i kësaj çështje, që ka qenë sot së bashku me zyrtarët e lartë të policisë, dje në media janë paraqitur një arsenal i armëve tepër të sofistikuara, kinë se janë konfiskuar nga klientët tanë, nga këta 6 të dyshim që janë aktivistë vetëvendosjes, ndërsa sot prokurori ka dhënë një gjendje krejtësisht tjetër të fakteve. Dje kemi pa në media elektronike dhe të shkruara edhe pushkë snajpere dhe armatim tepër tjetër të sofistikuar në mas të caktuar, si që është përmendur, ndërsa prokurori sot ka deklaruar se prej personave krejtësisht të tjerë, e jo prej këtyre që janë të dyshuar sot të antarëve të lëvizjes vetëvendosje, është konfisku një kalashnikov prej personit tjetër, janë konfisku dy revolve dhe një sprej.